gjenë ndonjë mençuri gjatë rrugës. Tanja Milanski, pyetja e dytë nga agjencia mia e Maqedonisë. Tanja, fjala është për ju, nga Maqedonia e Veriut. Jam nga agjencia mia, agjencia kombëtare e lajmeve. Do ta bëj këtë pyetje në gjuhën maqedone për kryeministrin dhe më pas në anglisht për të gjithë ju. Kažete malku poveke detalji za atmosferata na sastanokot, kako reagiraju drugite premijeri, da li dobivte podrška od vašite partneri od regionot, no i od Evropskata unija, može bi da li možete da kažete koji partneri od Evropskata unija ve podržavo opozicijata. Crvenite linije što je garancija deka nema da se promena, deka ke stojite cvrsto, nema od мал низ мала врата да влезат во даден момент за 6 месеци, година, дена и така натаму. И би сакала коментар за твитот на еврокомесарот Вархеји денес, како што рече дека сите барања на Бугарија се влезени во преговарачкиот процес. Би сакала да го искоментирате тоа. And then a question to all three of you. Не пијте по дотре ју. I don't know, you... Do të përgjigjet në anglisht, për një qëpër të doni. Do të doja të dija lidur me bashkëpunimin rajonal, a ka ardhur koha tashmë që ta merni në një mënyrë më proaktive, më serioze, më të përkushtuar që të tre dhe të bëni më shumë përpjekje për të përqirë Kosovën, sigurisht, po edhe malin e zi në Balkanin e hapur për të bërë një bashkëpunim të mirëfillt rajonal. E di që ka vështirësi dhe së fundi, si gazetar, jemi poshtëruar sot nga liderët e BE-s. Duhet të kishim një konferencë shtypi nga zoti Macron, Michel dhe zonja von der Leyen, ndërkohë që anuluan moment fundit. Pse mendoni që e bënë? Nuk ishin asgjë për të në thënë, mendoj që ata ishin shumë inteligjentë që nuk mbajtëm një konferencë për shtypës, tregon atë që ka janë, dhe e kam me të vërtet, janë njërës që vërtet ndjen keqë, shumë keqë, për atë që përpondot. Dhe këta njërës që përmëndët kanë bërë të gjitha përpjekjet, për ka diçka të deformuar në mekanismin e bashkimit evropian, kështu që ndjesë, zotë president. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, për Twitterin nuk e përdor shpesh, do mos kur jam në takime, kështu që nuk e kam parë postimin në Twitter që po përmendni. Kështu që do të duhet të më pyesni më vonë për të marrë një përgjigje, apo të pyesni komisionerin që e ka bërë postimin në Twitter se çfarë do të thotë me të. Sa u përket qëndrimeve tona, qëndrimi ynë si vend është i shkruar në deklaratën që është hartuar në parlamentin Maqedonas dhe votuar nga të gjithë antarët e parlamentit, nga të gjitha partitë politike, me vot unanime. Këto janë qëndrimet e Maqedonisë së Veriut, së dyti, lidur me atmosferën e takimit. Sa më afër vendet, aq më mirë. E kuptojnë mjedisin në të cilin zhvillohen disa bisedime. Dhe aq më njohuri të theluara kanë në raport me çështjet që janë në lojë. Por më duhet të them që diskutimi ishte konstruktiv. Me mundësin që në të ardhmen do të ketë më shumë mirë kuptim dhe që procesi i zgjerimit do të mbështetet tërësisht në merit ashtu si që është shkruar dhe që çështjet dy palëshe nuk do të jenë çështje e integrimit shumë palësh. Faleminderit. Edhe diçka tjetër. Sepse po pyesni për qëndrimet, për të ardhmen. Ne vërejtëm që kishte një histeri mjaftë të madhe në Maqedoninë e Veriut, e sidomos jam shumë i befasuar që njerës të cilët e quajnë veten ekspert
European integration processes go. Që mendojnë se e din se si shkojnë proceset e integrimit evropian, janë ata që kanë nxitur historinë më të madhe në vend. E si që rezultoi, as nuk e kuptojnë se si hartohen propozimet, si për cilën e komunikohen të propozime, e si ndahen ato midis vendeve antare dhe vendeve kandidate. Kështu që ose e kanë bërë këtë gjë sepse kanë diploma falso, ose e kanë bërë sepse kanë ndonjë interes tjetër dhe shpresoj fort që kjo këto të mos jenë interesat të vendeve të palëve trete. Unë në fakt sot I kam mbaruar leksionet e mia për të thënë të vërtetën. Unë besoj që e ardhmja është në duart tona. Në qoftë se bëjmë shumë, në qoftë se punojmë fort, në qoftë se do të nisim të lidhemi, të integrohemi me disë njëri tjetrit, në qoftë se do të sigurojmë mirë filli që qarkullimin e lirë të mallrave, njerëzve, kapitaleve, kjo do të thotë shumë për vendet tona, për popujt tanë. Kjo është ajo që parë duhet të bëjmë, të përshpejtojmë proceset, duhet punojmë fort, duhet të jemi më të dedikuar, më të përkushtuar në qoftë se duam të shohim rezultate më të prekshme në të ardhmen. Pata një diskutim të gjatë sot me presidentin francez për gati një orë edhe me kryeministrin austriak dhe besoj se Ballkani Perëndimor ka të ardhme evropiane, por çështja është që vërtet ka shumë për të bërë nga ne. Por kjo që ndodhi me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë ishte vërtet e padrejtë, ishte krejt e padrejtë ndaj tyre. Shpresoj vetëm që të gjithë ne do të jemi në gjendje të tejkalojmë këto vështirësi, por ndërkohë nuk mund të qajmë mbi vete e nuk mund të bërtasim, sepse edhe në qoftë se të gjithë do të na dëgjojnë ne, apo ata nuk do të ndryshojë asgjë. Na duhet të punojmë, na duhet të vazhdojmë me ndryshimin e vetvetes dhe me krijimin e një mjedisi më të mirë, e standarde më të mira, jetese, si dhe për përmirësimin e të gjitha çështjeve, përfshi drejtsinë, gjyqësorin, demokratizimin, gjitha çështjet e tjera. Faleminderit.